Ulleni, ulleni, burra se jo, falë, burra jo një djemë të rive, lojnë, për besë po. Zdini mu plak, jo. Nashta, a, mi anojnë drita, shka po thu? Po, në që për masi po thu, e. Po, ma mirë se... Ma, po me pashkun për e tre. Masi e kina me elektrokështu. Shtim të nga me dhejsh. Tyre, kjo është... Kjo është një vetur që kom postu njëm që një... 2 vjetë me postu në studio. Erdh, kuha, kret kjo, fol e hotit që ka full me blerimin, ja ka mush menen, edhe që ka morë edhe bujarin me veti. Faleminderit shumë qartë. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit për juve. Faleminderit. Blerimin e kemi prej Oldtimer Club Prishtina, një Oldtimer Club i cili është hapur rish tazë. Edhe po besoj që Prishtina ka shumë Oldtimer, kështu që do ta shohim një organizim shumë më të madh edhe në muajt në vim. E bujarin e kemi prej PS. Faleminderit shumë që erdhe. Mirëshëngjet. Faleminderit për ftesën. Knaçi shumë e madhe. E, otin është mik i vjetër këtu i orës 7, Prizreni, a jeni bogati? Po, jemi bogati, kemi edhe disa punë teknike, po besoj që deri fund javë jemi gati. Do të ketë një organizim shumat ma, të rëgoma pak qysh do të njësë këtë kjo organizim. Edhe, po, se përmenda unë që do të bartet edhe në Prishtinë, po ashtu shkonë edhe në Prizrenë. Po njerë fillimisht, se blerimi nuk ka ardhë për 2 vjetë, ka qenë në restaurim makina, pra të arsye ka dashtë me regullu 100% për më ardhë, sepse me gjithat e këtu është një defile ku duhet me qenë automjeti në gjende të regullt. E dyta saj përket organizimit milot, si vjetë po organizojmë bashkë organizim jemi të gjitha klubet e Kosovës. Shumirë. Edhe artën në kryetarën e klubit të Gjakovës kemi këtu, po përshkak obligimeve nuk kam bujtë martë, më thonë është oltaj me klub Prizreni, Prishtina, Pea dhe Gjakova të gjithë, si vjetë dhe të bëjmë një organizim të përbashkët, duke fillu prej ditës prante, kur fillojnë mysafirët nga jashtë Kosovës me ardhë, dhe pastaj vazhdojmë me aktivitetin të shtunën në Albi Mall, dhe pastaj në Prizren ditën e djelë, dhe bashkë me mësafirët, hanën edhe të martën, vazhdojmë aktivitetin për në Shqipëri. Kjo është Shqipëri, në Shqipëri, dhe të marshruta dhe të vazhdoj edhe për Shqipëri? Dhe të vazhdoj edhe atje, dhe të shkojmë në përmje Gjakovës me traget në Fiers Koman, Velipoj, atje do t'jemi 2 ditë, këtu që do të promovojmë edhe kulturën e Kosovës, traditën e Kosovës, po edhe një kohësisht edhe në Shqipëri. Kjo është një aktivitet 4 ditor, dhe besoj që do t'kalojmë mirë. Sa, dhere tani sa e kanë konfirmu prej jashtë që vinë, apo ndërkohë shtohet edhe numri? Po, në ndërkohë kemi edhe disa që do të janë lemru, i kemi mbi 25, gati 30 automjete që janë jashtë Kosovës, por si vjetë na imi organizur pak ma tepër bashkë me blerimin e bujarën edhe artën që të aktivizojmë edhe oltajme nga Kosova. Kemi shumë në automjete në Kosovë, po fatkesisht nuk përdali në për këto aktivitete, e pikrish për këtë pun jemi këtu, na me mundësu të gjithve ata që kanë automjete me artë, ditën e shtunë, ditën e djelë, por jo vetëm në këtë aktivitete, në aktivitete, do të kemi edhe shumë aktivitete tjera që në ndërkohë do të diskutoj. Punona pak të blerim, si Oldtimer Club Prishtina, po besoj që shpicat ja kanë shti prizonalit, dhe shtytin për para, që me hapë edhe klubin, po të njëjtën ku edhe me pas një dashni për kësilloj vetura, apo jo? 5 vite talë të nonë, mirë në me ta. Kështu që, nejse, falenderimi të kanë edhe e hotit, që në ataku e kina fillu këtu, mirë, po një problem që kanë shumë makina që i kanë lënë garaja. Spi aktivizujnë, spi qesin. Dhe ato që tha e hoti, jem të interesu me pos një evidencë sa ko Oldtimera kretë Kosovën. Pa veçan e resh në për Prishtinë përfujnë. Po na vynë evidencë edhe për FIVA. Me ditë sa kemi vetura dë vjetër asen. Ko shumë vetura në për garoja që jënë edhe marimongat edhe kretë, jënë shkatëru. Arsyja pëse nuk i aktivizuj, nuk i di. Në është ta kosta e modhe financiare që... Po nuk është edhe kosta ja, se është në qështë ka thonë i drizi, është në duhet me posa e pasjen pak, me doshtë. Ju është me thonë e kam.
Po kurrë janë edhe aktivizën, edhe na bashkëpunojnë, edhe me natën Kosovë këtu, po edhe me jashtë Kosovëve, për shembull për pjesë. Na vini pjesë me kolegë këtu, po na nevojitet çikjo çikjo. Po edhe o ma let. Edhe interneti ka bu, po e ka bu interneti shumë atlet edhe për rritjen e pjesëve besoj. Ja, po ajo po se po. Për shembull janë tashmë morën ato dë pjesë që janë treja, janë shumë shtrejt. Mirë po, mes kolegëve kena gjetën komplet, çmimi lirë, sa ne kena renovuë, i kena aktivizu një farë kuptimi. Të po, bujari, bujar, me qka po vjen, me qfar kontingentit vetura po vjen një prej pejes? Par momentin, jonë tri. Okej. E di që peja ka shumë, ma shumë, vesh njoni nga rovë, di që i ka një 5-6. Po, ka shumë, është fasqeti, është genci, ka shumë, po mësë i përmendim se në për qëtër që është i këtu, që tha hati, duhet mu mundu mi promovu, edhe që tha, beli, që njështë i kanë makinat, i kanë në për garajda, nuk dorin arsyt, nuk pidim, kjo është një sand i qefit, është kulturë, është një farë kulturë, po arsyt s'pidim, po mundohem si vjetë, mi anisë, me masë vizu këtë qështje, mi afru sa më shumë gëtë, mi ndimu që tha blerimi për pjesë, për sende, për aktivizim, po ka dhe që kam përru që tash, po një ndër arsyt është targat, po ajo nuk është sot ditë për me diskutu që tash, jo në ditë qera dhe është problemi i klubeve tona, që është duhet me realizu e me regullu, po të shpresojmë që ka mu masivizu. Po nëllat e ahotit ashtë të qështja organizimit, ditën e shtu njën në Prishtinë, në njën në preqendrave trektore këtu, edhe mujnë edhe veturat të cilat nështëta nuk jenë parashideri tash që me u bu pjesë, ka vend, e? Po, ka vend, ka vend. Nuk është që nuk ka automjete për këtë aktivitet. Në kemi, besoj që të të bomi në bitellej, një falje. Mirë po, do tjetë edhe njerëzi që nuk lemronë, pa do të vinë, e kanë të lirë dhe më thonë lemronë, marim evidensën, emri në bjemri, numri, dhe më thonë në telefonit apo në modeli i makinës edhe vazhdojmë aktivitetin. Edhe në ditën e shtunë, dhe më thonë në Albi Malë, na do të kemi edhe dy shpërblime jashtëzakonisht me vlerë, ku do të shpallat automjeti më i vjetër, dhe do shpallat automjeti më i mirë në Kosovë për atë ditë që do të ndodhë. Dhe më thonë, do të bëjmë një komision prej të gjitha klubeve, edhe kemi përfaqësues nga FIFA që do të vinë, edhe një komision profesional për me vlerësu originalitetin e automjetit, sepse për vjetërsi nuk është problem, vjetërsia mund të përcaktohet edhe me antë dokumenteve apo një vizuele. Po, originaliteti është diska tjetër. Ama originaliteti me ato kriteret e FIFA-s, besoj që është një aktivitet që për herë të parë imi tuke e bo, edhe se cili prej neve kemi dëshirë pak me lavdu kerin tonë, po atërë shojim se me pojëntim, me pikëzim, ku mërinë edhe besoj që pastaj kemi darkën solemne në Prizren pas aktivitetit në Albi Madhë edhe pastaj Prizreni është të ditën e djelë ku kanë mundësi të gjithë më ardhë, është ekspozita e lirë, nuk ka asë kur gjo me pagu, mundemi me... Mirë po vlenë të cekë sepse nuk mund të zdo automjet më ardhë aty. Kemi cekë disa është zdo automjeti vjetër, zdo oltajmer është automjeti vjetër, po zdo automjeti vjetër nuk është oltajmer. Kështu që du të me pas parasysh edhe vitin e prodhimit edhe pak se si është i regullum, se kemi edhe shumë kërkesa prej disa njerëzve që janë të kërku me do automjeti viteve 90, që neve po na vjen në kesh me thonë që nuk i përmbush kriteret, po me gjithate po mundohem, mos me aprish askujt, me qenë të gjithë prezent, edhe me vidisu që njësër mas njësër, është apë i vitin 1990 mundet me marrë një automjet viteve 70, 80, ashtu më radhë. Atere... Eqa diska, po mirë për më lejmeru, kush dhe me ardhën të shtunën, është mirë më lejmeru. Po, gjithësësi. Se nuk mund me ardhën krejtës, është dhe pak veni kufizu. Edhe janë ato kriteret që më kanë mundësi më lejmeru. Olta e merë klubë, në Prizrenin, në Prishtinë, në Pejgja, ku, ose në Albi Madhë, atë... Kështë që e pak problem për me ardhën pa... Po. Po është aplikacion edhe Prishtinë, aplikacionin për regjistrim. Në Facebook janë këjnë, në faqët e pa, në faqët e ty në dhëtë me ditë, se edhe me ditë kush për gjenë. Se ju vesh me onë. Nere ma, dalim pak të vetura, me goma pak, se
A t'ju përshëndeti juve? Po. A jena okej? Jo, e kërë se këmi marrë me vetit, du t'më mështyje me lezë. Apo dhe një më, apo unë një më në. Jo, jo, jo.